Bashkia Gjirokastër ju fton një festival të ri, Brumi i jetës. Rit Brum Fest 2018, risi kulturore, gatime të shumëllojshme që ka në bazë brumin, kokodashe, qolopit, karkanashe e 10 gatime të tjera mund të shijohen prej jush në panairin e organizuar në bashtene të qesë. Kësaj tradite i bashkohen 3 mjeshtra të kuzhinës shqiptare, Matriona Shahini, Naim Bashmili dhe Armando Kikino dhe qytetet e Elbasanit, Tepelenës, Gramshit dhe Ersekës. Ndiqni ritin e poganiqes, kulaçit të fëmijës dhe ballokumeve që do të interpretohen në skenën e Odeonit. Ky festival organizohet falë bashkëpunimit të Bashkisë Gjirokastër, Ministrisë Kulturës dhe Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Bëhuni pjesë e kësaj feste në datat 5 dhe 6 shtator.